edhe që po thosha për pjesë e takimit, realisht unë e shijova edhe me Klea nuk patëm një... A nuk me ndonë se usole pak harbuqe në ato momente? Të ta bëj pyetjen më të qartë. Duke, dole një takim me dy vajza. A nuk me ndonë se duhet ishe ti guri kandari që të mbanë të balansat? Nuk, u pozicionove me Klean, Malita përfundoj, u pozicionove me Klean. A nuk me ndonë që Gjiljolën automatikisht e përjashtove? Dhe ajo lloj sjellje nga ana e saj erdhi edhe për shkak të përjashtimit. Ajo ishte më shumë për sqarim aty rjon se për shiu takimin. Ishte një dëshirë e Xhilonës për t'u hakmar pa. Po pra, ide sepse ky e ka refuzuar takimin. Ai është një djalë shumë inteligjent, ai nëse do të kishte dëshiruar që të mbante peshoren nga të dy anët në balans do ja kishte dal. Po u pozicionua, bëri dhe komentin me parfumin dhe unë nuk pretendoj që një vajzë cila do qoftë ajo nëse ti i thua që nuk mban erë të mirë, ose era që mban ti, a priori mua nuk më pëlqen. Do ri aty do thotë mirë, do bëjmë si do bëjmë. Do marrë, do iki. Apo jo? Jo, nuk i ka thënë absolutisht nuk është, nuk më pëlqen era jote. Kishte për parfumin, no. E kishte tek parfumi im që vjen erë shumë e mirë, edhe Xhelora po fliste akoma për sqarime. Ne nuk i tha në asnjë moment Gridi që ti nuk vjen erë të mirë ose Po është një gjë mund edhe nën kuptohet, s'është thënë që duhet bërtitet si gjë. Momenti që ai thot parfumi i kësaj është më i mirë i bie që i kësaj tjetrës së, nuk është. Un biles Arjon kish mbas i marrum takimin isha fiksuar shumë me parfumin që i thash ku i ke bie çavenit që thjesht ta kem një për aromën, më realisht fikse shumë parfumi i Kleas. Kurse për pjesën e Xhiljolës që ti realisht po që në fillim nuk e diu. Unë desha ta shijoja takim, e pritësha shumë, pa jo që në momentin që erdi u bo... Të prishi mundin, shumë, thua ti. Po, edhe këtë gjina po e shijon shumë, ndërko e kemi nga një plan nga regjia, se si po në ndjek nga ruloja. Por fa shdoj, mos e lejoni që këtë gjëtë ju shpërqëndroj. Edhe u bo shume, që në fillim u bo e bezdiqme. E diskutova, edhe në fillim i thashë, të lutëm, të ketë një formë mirë kuptimi, që në fillim u bo e bezdiqme, edhe unë desha ta shijoja takim me apo pa Xhiljolën. Mundove vërtet për ta akomoduar edhe Xhiljolën dhe jo vetëm partnerin tjetër? Po që në fillim i thash hajde ulu. Që në fillim momenti po, mirë pra, që erdhi. Po më duket tani në një sjellje kush e di se çfarë, se ulur do rinte ose s'do rinin ju të dy ulur dhe anë këmbë, tani se ishte kamarierja. Po më ajo do të thonë që pjesë. Ore shpirtërisht tentove realisht jemi aftushëm i qet me veten që tentova po ta vija në komoditet dhe advice. Po. Unë kisha mendu për të dyja, edhe Klean dhe Xhiljolën e kisha mendu që të dyja t'i respektoj njësoj, të dyja t'kaloj njësoj dhe të dyja t'a shijoj njësoj. Ndoshta të dy keni patur dy dëshira, konceptet të ndryshme për mënyrën se si do vjonte takimi, ti doje t'a shijoj, Xhiljola kishte shkuar ekskluzivisht për t'u sqaruar. Me shpatë ndorë. Ti s'kishe nerva mbas për moment, nuk doje t'a shfrytëzoj atë takim për të folur. Unë atë takim nuk desha me prish, nuk... Sepse ndërkohë Klea, nuk e di çfarë pritshmërisht ke pasur ti Klea për takimin? Unë ja kam kalu mirë për vete. Po para se të shkoje, çfarë pritshmërisht kisha? E pritshim faktikisht pjesën e Xhiljolës. Se Xhiljola që kur ishim këtu në studio, do sqarohemi dhe unë ja bëra për, në DNI Xhiljolës që atje po shkojmë për të argëtuar dhe jo për hasëmblice që kanë këto mbrapa. Tu mërzit e pak se nuk patë mundësi as të flisje shumë. Kam fol. Unë Meg mendova që në faltë se po ndërpres, unë mendova që duke bëa takim, duke qenë afër me Xhiljolën, mendova që t'jap... Afër që ndove me Klean ti. T'jap dhe pak. Në sup. E pash dhe si mundësi, do më thonë që t'jap dhe pak ngjyra Xhiljolës, se përgjithsisht Xhiljola ka qenë gosë. Ngjyra ka vetë bolla, mos më nëshme në Xhiljolë. Pa ja dora në sup, ajo për këdhe liat e supi, Klea? Po, dhe duart i kapnen, për këdhe lënen. Ishte takimi më i mirë që kishe bërë ndonjëherë besoj. Jo. Jo, na që në çdo takim e ke thënë dhe ke hedhë në poshtë ato që ke lënë. S'kam hedhë poshtë asnjë. Jo, takimet, jo individin që ishte në atë takim. Unë nuk gjej. Takimi erdhi në edhe poshtë Klea, po ti shkojmë do shkojmë aty. Shkurt shqip, që ta them shkurt shqip, s'po na lidh rahat në dyve. Kupton? Kjo është. Mbasë duhet të bëni zgjedhje tjetër Gridi. Tash e zgjova, çfarë di bëj se kthej të kon mbrapsh. Tani, ajo që mendoj unë për të takimin, do me dhe pikpyetje që ngrihet është që pse iku Xhiljola nga ky takimi, e nëse do më duhet të analizoj këshu duke parë gjunë e trupit të juve të treve, në fillim kemi skenën e Xhiljolës dhe tënden, që jeni mjaft largë njëri tjetrit edhe duket që jeni të mbyllur jo me dëshirë për të komunikuar se cili në atë mbrojtën e vetë, në atë territorin e vetë. Gjë që më bëri përshtypje është që kur hyri Klea,
Gjiljola mori telefonin edhe nuk i dha fare rëndësi, like, telefonin, okay, let futet kia tani. E kam bërë fillim ajo telefon. Edhe po shoh telefonin tim unë edhe të vazhdojmë këta të dy këto takimin edhe të kalojmë tek ajo faza tjetër që është sqarimi. Dhe ajo që kam dier unë gjatë gjithkohës, që bie dakord edhe me ato që u tham paraprakisht, është që Klea është një njeri që ka ardhur në këtë emision edhe është shumë e vetëdijshme për qëllimin e këtij emisioni dhe do ta shijoj këtë eksperiencë. Dhe kur del me Aldon, është plotësisht e vetëdijshme që është duke dal me Aldon dhe po i dedikon kohën e vet totalisht Aldos. Ja jep Aldos një mundësi, një të ngjëbëri me Erdin, një të ngjëbëri dhe me Gridin. Dhe në momentin që u fut brenda në dhomë apo në sallë, automatikisht zgjodhi të ulej pranë Gridit. Pra Klea vendosi krahun e hapur dhe i tregoi Gridit që un jam këtu për ty dhe jam e gatshme të bisedoj me ty dhe po t'jap ty energjinë time. Gjë që ajo nuk e bëri dhe që ty filluan duke u ngatruar edhe një kontakt fizik. Urdo? Edhe leje për patur kontakt fizik, se edhe leje për të... në asnjë moment. Po, ju afrua vet. Pra, që nga gjuha e trupit ne shohim dy vajza që janë në takim me një djalë që hapet dhe i thot, pra un jam i gatshëm për të qenë ekuilibruesi midis juve të dyjave, një vajzë mbyllur me një telefon në dorë dhe një vajzë që zgjodhi ti ulej pranë për të shijuar këtë eksperiencë. Në fakt që ne hapemi tre vet apo dy vet. Ndjes, në fakt që ne hapemi si djem, nuk do të thënë që çdo vajzë reagon në të njëjtën mënyrë. Jo, nuk. Pra, nuk, në koncept, nuk, jo, e kuptoj çfarë po thua. Më lërë të mbaroj, mendoj që qëllimet dhe emocionet që këta njerëz kishin në hapat e parë të këtij takimi ishin aq të ndryshme sa duke qenë edhe për herë të parë në një takim me tre vet ishte shumë e vështirë që të bini në qetësi dhe të ristartonin edhe një herë të vetëdijshëm takimin. Mase ndoshta un jam pak i kalbur se kam moshë tjetër, si jam në rini, por nëse Xhilola do fliste shumë do jepja dorën dhe i thosh, "O Xhilol, lutemi, lëm sqarime për një moment tjetër, haj ta shijojmë këtë gjë se kam qef të argëtohemi së bashku." Kaq do dhaj Robi. Ja kemi thënë Erion, ja kemi thënë dhe këtë. Zbutet ai njeriu, tentoj prap. Nëse ti një njeri e ke. Ja kemi thënë shumë herë. Qëllimi uni, Erion, qëllimi këtyre konkurrentëve nuk është të tentojnë të zbusin dikë tjetër. Ndoshta ndonjëherë kanë edhe qejf që ai personi të dalin nga takti, sepse ai djali tjetër që pëlqejn, do të pëlqej më pak vajzën që doli nga takti. Pse duhet të jetë kaq e komplikuar, Ozhak? Sepse dashuria ndonjëherë është edhe e komplikuar, Erion, dhe marrëdhëniet janë ndonjëherë të komplikuara. Nëse un kam interes vërtet për një person, ose ja shpreh, ose i them shiko, nuk kam interes për ty. Pra, nëse Gridi e kishte mundësinë të ishte në një takim me Xhilolën dhe me Klean njëkohësisht, më mirë do kishte qenë që meqense se erdhën të dyja njësoj, ti thoshte, "O Xhilol, bëjmë paqe me njëri tjetrin, mund jemi shok shumë të mirë, nuk kam interes për ty." Dhe ajo nuk është budallaqe me fillon me fol nga mëngjesi deri në darkë. Nuk është çështja e budallallëku. Erion, po ta kesh dëgjuar çështja e qëllimit. Në këtë video Xhilola duke si ajo shoqja që merret me veten se ke fitë. Xhilola njerën si në kamerë. Xhilola ditë jetë aktive përpara kamerës. Ajo ta gjithë do ta shfrytëzonte vet atë rol. Për të folur, është dëshira e saj. Tjetër, një gjë që bën gjithmonë në fund, pra jep ato pilulat e moralit që kanë të bëjnë me familjen e vet, me faktin që ajo është vajzë dhe kjo për të paraprirë ndonjë sjellje të Gridit ose komente, se te Gridi dihet çka komente mbrojtje. Është gjithmonë mbrojtje, ajo ishte në mbrojtje dhe në atë hapësirë. Dhe sigurisht ajo dalje me tre vet nuk do përfundonte mirë kur vullneti i këtyre tre vetëve ishte ndryshëm. Qëllimet e këtyre tre vetëve ishin të ndryshme. Se di. Edhe un pastaj po ndërkohë gjithmonë interpretohet pak pisët në fillim kur do bëhet një takim tresh, pra një djalë me dy goca, dhe Xhilola për t'i paraprirë të gjithë kësaj, edhe vorbulle komente që mund të bëjmë më pas, mban atë pozicion. Pra un jam e dërshmja pak romantik apo i përqendruar tek qëllimet e këtyre takimeve. Edhe pse un ashtu e kisha menduar si takim faktikisht, por si pista erotik. Pistë, erotik, s'mon të them erotik, po veç... Sensual, veç, ngacmues. Mos sensual, më ngacmues momentin që... Në fantazin të ndë, si do kështë përfunduar e takim? Një bris në një dorë, një bris të dora tjetër, edhe, opa! Bris që të me të ndrejtë në shëk... Të shruaj të shkriti, se kishim arruar. Ose, 500 euro në shtëpi, ke qenë gjithë mbrëm kam punu gjithë natën me kombëtarë shqiptarë dhe jam lodh shumë e këtë pjesën e brisë me kombëtarë shqiptarë me depilu çunat e kombëtarës po me futbollistët e kombëtarës merr 500 euro për depiluar vajza isha me çunat e kombëtarës ore po jo kombëtarë po emër thoshë një anë tjetër të vetes sa kupton mirë jo frita marrë ajde gjoni pak po grite ngjom dhe ti mut lutem i ke bërë shumë bukur besoj me që ishte muhabeti briskut. Me që ishte... Po pra brisku, një dorë një dorën tjetër për qethur quna, si berbergje. Me që ishte mua beti brisku, thash unë jam lodh me brisku, sepse mërëm kam qenë gjithë natën duke shërby